Është eksperienca sa e parë si antar i juris në spektaklin e si vjetëshëm të Dancing with the Stars. E ftuar në Top Albania Radio, balerina e njohur Lori Bala ka zbuluar detajet e reja rreth eksperiencës së saj si antar i juris së Dancing with the Stars. Lori tregoi se ajo dhe Ilir Shaqiri janë më profesionist në këtë fushë, ndërsa sipas saj Ulta Gixhari dhe Valbona Selimllari mbeten të tilla, por prapse nuk kursej duke thënë si janë të mirë dhe në rolet aktuale që kanë. Unë dhe Ilir jemi dy profesionist, asnjëri as tjetri nuk është se është më shumë e as më pak. Sigurisht Iliri ka më shumë eksperiencë dhe mund të jetë më mirë për artikulim dhe në shprehjen e gjykimit që ka. Unë mund të jem më pak, më e ftohtë dhe më pak fjalë. Por sa t'ja marr dorën dhe unë, pasaj Olta dhe Valbona nuk janë të profesionet dhe unë mendoj që janë shumë të këndshëm ashtu, shpjegoi Lori. Nga ana tjetër, për sa i përket konkurrentit të Dancing with the Stars që balerina do të kishte dëshirë që të kishte partner në kërcim, ajo tha që Eni, Sardi dhe Ergeni kanë përparuar shumë dhe do të donte të ishte çift me ta. Lori Bala është vlerësuar këtë edicion për pikët e saj të dhëna për kastin e balerineve që kanë performuar, të cilet kanë thënë se gjykimi i saj është tërësisht i pranueshëm për gjithçka që ato japin në skenën e kërcimit.